student të Universitetit Aleksandër Mojsiu, të rinj të Forumit Rinor të Partisë Demokratike, aktivist nga Kosova, si dhe qytetar dursak, janë bërë bashkë pas ditën e djeshme për të nderuar dhe përkujtuar 51 viktimat e tërmetit fatal të 26 nëntorit 2019. Në ndërim të atyre që humbën jetën një vit më parë, ata ndezën qirinj pranë Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu në Durrës. Arsyeja jonë që jemi mbledhur këtu është si një vjetor sot i tragjedisë 26 nëntorit 2019. Tërmeti fatkesisht i mori jetën 51 të pafajshme dhe ata 51 vetë mund t'ishte se cili për nesh dhe detyra jonë sot ishte diçka simbolike, diçka shumë që na doli nga shpirti dhe mendoj se është si detyrë për t'ju dhënë lamtumirën e dur dhe përkujtimin e dur këtyre 51 personave që humbën jetën në këtë tërmet. Të rinjtë e Durrësit dhe studentë të Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës u mblodhën në nder të 51 viktimave që humbën jetën prej tërmetit tragjik të 26 nëntorit të vitit 2019. Menduam që ky aktivitet të ishte i fokusuar vetëm tek viktimat dhe për të nderuar shpirtin e tyre. Jemi mbledhur këtu të rinjtë e Durrësit, studentë shtetar për homazhet e një vjetorit të tërmetit. Ajo tragjedi që ishte mjaftë rënë dhe tronditit e gjithë zemrat tona dhe jemi mbledhur për ndezë të qirinj përkujtimore për 51 viktimat të cilët shprejmë dhimbjen e madhe për ta dhe familjarët e tyre dhe shpresoj dhe lutim Zotin të mos ndodhë më këtë tragjedi dhe shpresoj të ketë reflektuar për mirë dhe të jemi gjithmonë bashkë pra njëri tjetër në raste të tilla dhe në raste që ku kemi nevojë plotësisht për njëri tjetrin. Si pasojë e tërmetit, humbën jetën 51 persona, 23 prej të cilëve vetëm në Durrës.